Horoskopi ditor, data 2 mars 2024, parashikimi astrologjik i yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi, planet e pushimeve familjare ka të ngjarë që të mos jeni një sheri. Mos prisni një aratisje sot, por duhet keni parasysh për të patur një marrëveshje. Keni kujdes në mënyrën se si shpërndani gjërat në një, një marrëdhënie të ngushtë. Demi, Një surpriz festes sot do të pranohet me shpejti nëse kjo i jep një shans për të takuar me miqt të vonë Në botën tuaj profesionale do të vendosti se si duhet të shkone dhe mos të dini fajtor që po argëtoni. Bijakët, do të keni shumë prioritetes sot për të festuar dhe të u argëtuar me kolegët dhe me miqt tuaj. Do të jetë shumë rëndësishme që të keni në dorë fatin tuaj gjatë kësaj dite. Gafordja Si shenja më emocionale e zodiakut, sot do të përjetoni disa emocione të erta të cilat do të jenë të përfshira në botën tuaj profesionale, për shkak të një armiqësie me shefin tuaj. Është mirë të qëndroni me këmbë në tok. Luani, periudha dashur Luan, ashtu se do të keni një botë shumë të gjeshur familjare dhe në marrëdhënie të ndër personale me miqta apo me fshijën tuaj. Do të keni një ditë për të lodhshme, por duhet të relaksoheni dhe të gjeni kohë për veten. Virgjeresha, sot do të tregoni një arogant të tepër të madhe e cila do tjetë të dheksuar në botën profesionale. Do të keni mardonjit familjare shumë të këshia sidomos me partnerin tuaj. Peshoria, Ditën e sotme keni për të patur konflikte me partnerin tuaj për shkak të një bote profesionale të ngarkuar më parë dhe të gjithë frustrimin tuaj profesional do ta transmetoni në familjen tuaj. Do jeni shumë të kujdesshëm pasi i thyeni zemrën partnerit. Akrepi, do të jeni shumë të fokusuar sot për të bërë pushime dhe për të relaksuar. Dita sot do të jetë shumë e lodhshme për shkak të udhëtimeve të gjata. Do bëni mirë që të relaksoheni dhe ta shihoni me vërtet të pushim. Shigjetari, do t'jeni të kujdes që gjatë një rrugë që do të bëni për para se të shkoni në pun, pasi do t'jetë diska shumë e vështirë dhe sprovuse që do ju viso në mendime të uaja. Do t'keni probleme me erosin t'uaj gjatë ditës së sotma. Britë si një shenjë që jeni shumë të fokusuar në botën profesionale, do t'jeni shumë të kujdes që me momente të cilat ju nuk i te i kaloni. Duhet bëni disa hapa për t'u argëtuar dhe relaksuar ju vetëm pun gjatë kse dita ujori. Parashikohet se në këtë ditë do të jeni shumë të ngarkuar dhe të fryrë emocionalisht për shkak të disa zënkave që keni me shefin tuaj dhe në botën profesionali do të keni disa mosmarrëveshje, por është shumë e rëndësishme që të punoni dhe të shikoni pamjen dhe perspektivën e punës tuaj. E 12-a zodiakale peshit. Dishni instiktin tuaj në lidhje me ndërveprimin që keni me të tjerat. Është shumë e rëndësishme të mos besoni tek shumë persona dhe të ndiqni zemrën tuaj në vendimet që merrni.